Nisma e Petro Koçit për të ndaluar tradhtarët nga kandidimi në proceset zgjedhore është protokolluar zyrtarisht nga Kuvendi si iniciativë ligjore. Arsyen e propozimit të një dispozite të tillë si amendament në ligjin e dekriminalizimit, Petro Koçi argumentoi në studion e ditarit në A2CNN, duke u shprehur që në mendje kishte pasur një emër konkret. Sfundua ka qenë pikërisht nga rasti Beleri, por praktikisht nuk është se e kap rastin Beleri, sepse pak a shumë ajo është një çështje që është duke u mbyllur dhe fakti që ai edhe kandidon tashmë në një shtet tjetër besoj përbën sërish një finale që e i heq atij çdo shansi për të qenë në krye të bashkisë së Imarës. Për të kandiduar në zgjedhje duhet të propozohesh ose nga zgjedhësit ose nga partitë politike. Për Petro Koçin, nëpërmjet kësaj dispozite do të shpëtojnë edhe vetë subjektet garuese nga tundimi elektoral përballë idealeve kombëtare. Praktikisht shpëton edhe partitë politike nga mëkati i kandidimit të njerëzve të cilët dyshohen qartazi se kanë cënuar integritetin territorial të Republikës së Shqipërisë, siç është rasti konkret. Praktikisht ne ndalojmë me këtë projekt ligj mundësinë që parti politike që kanë profil të agimit të artë në Shqipëri, siç është PD-ja dhe LSI-ja, të mund të kandidojnë njerëz të tjerë. Iniciativa në fjalë parashikon ndalimin e kandidimit të personave që gjatë jetës së tyre janë dënuar për përdhosit të simboleve kombëtare, që propozimi të kthehet në ligj, kërkon konsensus politik, pasi socialistët nuk i kanë 84 vota.